I martuar dhe me fëmijë, Jakush është profesori që ka abuzuar seksualisht me 16 vjeçaren. Pas ngjarjes së rëndë ndodhur në Kavaj, ku një 13 vjeçare ishte shantazhuar dhe më pas me të ishte abuzuar seksualisht nga 8 persona, një tjetër skandal ka tronditur edhe Kosovën. Informacionet e fundit bëjnë me dije se një 16 vjeçare është abuzuar për muaj me radh nga mësuesi i saj, por nuk ka mbaruar me kaq kjo histori. Kur emitura ka shkuar të denoncojë, ajo është ngacmuar dhe nga polici, me inicialet VV. Ja dhe fotot e profesorit, i cili në profilin e tij shfaqet familjar pranë bashkëshortes dhe fëmijëve. Por ky person ka abuzuar me 16 vjeçaren.